Pazari marrë qaj. Mirë se ardhe. Sa i ke gjelet? Qim do ti? Te, kapi një. Sa e ke ke qaj? Ky e ka 45.000 lek. Po ky tjetër? Këte e ke 75.000. 75? Te këto. Po këto sikur janë të dy sojre? E, thu ti. Se pa pyet mu. Po je. Ky 45 që. E. Ky o rrit në shpi. E kam ushqy me durët e mia. Po, po ky tjetri? A, ky tjetri ndryshon ky. Po? Ky s'ka hënë asnjë ditë në shpi. Ky e ka marrë bukën me vete për ditë. Jo. Po pse ku paska shku ky? Ky e. Ky s'ka lënë miting pa shku. Çfarë bëmë? Çfarë bëmë? Si më rripet kafsha? Po nuk hece. Pa ka dhe kjo metodën e vet mërë. A? Që do ti mërë? S'di asnjë gjo fare. Që ka rrësë heri e ti? Ha për rrjeti. Mos e rrif kot, se nuk hecën ky. Tërë që thot? Thot, nuk lyj komët, Po s'më ktheu paret Fatos Nano. Mo! Paska vdek ky, e? E, dishe që do vdise. Qind herë pata thonë, mos e bo, mos e bo, mos e bo. Pse më që boni ky shkreti? Budallaj. E ka krujt vetë, ka dalë dje kam shi oborrin. Ka hek plen atë. E, po ne, Këto plena po na majnë gjallë. Kese derdhi bravo dhe ty, mos u mërzit. E, hys, fol, e pas e blet viqin, e? E kam blet, do zanati, Ha, marçko, marçko. E, valla. Kur do me there? Një të shi. Jore. Po, ktheu, ktheu ti marrësh e 2 kile. Me sa e ke kilen? Me 7000 lek. Aha. S'ma ba xhepi. Pse? Pensionist, s'ma ba xhepi. E, po tash. O, hys, ha po i qi, të shi do me there? Të shi. Ti fusit po shnep në përzjavmi, e? E të moshat keqen hysa. Miru pafshim në dy jo. Hajde do të jep gjithë, nxjerrë çfarë keni në buxhet, pas vrasë buxhet po gjithë. Hajde. Varten, çka ke? Hajde, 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 lëviz. Hajde, lëviz. Hajde. Lëviz, zbraz xhepat. Xhepat gjithë, hajde. Ti none. Hajde, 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 zbrazi. Si thuj, si thuj. Unë quj Dixhe. Dixhe. Po. Pa shpëtove paska emrin e mamës tënde, po ty si quajnë? Me të thonë drejtën. Ha. Po të më quajt, mu më quajnë Arif. Po gjithë lagja Më thërret Dixhe. Jetë ne e kemi të rëgu. Çaj punu, çaj punum në italianit 39-ën? Ha? Det. Det. Po. Që të tregoj kjo? Kjo të tregoj që populli jonë është trim. Po, po, po pse, po, Mic Sokoli. Ha? A i vuni gjoksin topit. Taman. E që tregoj kjo? A pra, që o trim. Kjo të tregoj që populli jonë është trim, trim, trim. Ke drejt, ke drejt. Ashtu. Po Gjermani. Edhe këtu gjë edhe. Sa janë këto, tho? 800.000, 900.000, e shekën 1 milion. I bëj zap. Da, Ja mathi, ja ja mathi. mathi, Ç'a tregon kjo? Kjo tregon që populli jonë është trim. Po pse? Ha. Is Boletini. A e thirrëm Londër? Pa. Shkoj, ja hoqën gjithë armatimet, po. Ashtu, ashtu. Hyni mrena. Ç'a tha? Qiri pisjollën. A pra, ç'a tregon kjo? S'ka burrë nënë të armatos shqiptarin, tha. Ha? Kjo do të thonë pra që populli jonë është Trim, trim, ka i 100.000 raste për tregu që populli jonë është trim. është trim. Dëgjuat emisionin Heroizmi i popullit tonë në shekuj. Ç'janë këto vena? I kini nga i zotnia atje. S'ka problem. I merr venën e ty. Shumë i njoh si bëhet birë. E njeh si kush është e? Si jo s'e njoh? Ai është krimineli më i rrezikshëm. Kemi 6 muaj që e kemi shpallë në kërkim. Papi. Papi. O ba. A më që do? Më thuj çik, pse bin qeveritë? E dreq puna, më më që këllëmoni. Pse bin qeveritë, thot, që t'i dhëmë kësajmë? Një gjokë të, një gjokë me babi, një gjokë të. Fillon fushata e zgjedhjeve. Në rregull? Ashtu. Pastaj gjithë, gjithë partitë bëjnë programin e vet. Ashtu. Njerëzit lexojnë programin. Edhe tak, fusin votën ke kutia. Futen votën ke kutia, fiton një parti. Kjo parti që fiton bën qeverinë. Bum. Bjen qeveria tjetër. Ha? Ashtu. Atëherë pra, kjo parti që ka bërë qeverinë, fillon punën, kjo tjetra, iku. Hypi qeveri, bjen qeveri, kështu ndodh në gjithë botën. Babi, ti je shumë rrenacak. Ti rren. Jo, jo. Pse rren? Jo, jo. Ti thu që qeveritë bin gjithë botën. Po. Po në Amerikë, pse nuk bin qeveritë? Ik, babi, ik. Ah, o zemra babit. Po në Amerikë, oh, vdeksha babi për ty. Nuk bin qeveritë në Amerikë, se në Amerikë nuk ka ambasada amerikane. Mirë, mirë, nuse. Teuta Televizion, ju urojmë jetë të lumtur dhe të trashëgoheni. Faleminderit. Si ndjehet çifti në këto momente? Është dita më e gëzuar e jetës tonë. Edhe një pyetje për dhëndrin. Urdhëroni. Ç'detyrë i keni vënë vetes sonte? Sonte? Po. Do të marr pushtetin me dhunë. Xhaja numër dhe 100. Numër xhaja dhe 100. 855, 856, 857, 1002, 1003, 1004, 1005. Doktor Shkëlzen Ilaçi. O të keqen e gocën e xhajës. Mos u lodhni kot. Nuk e zë gjumi xhajën, po s'fiket dritët. Për kry të gjithëve më kishte marrë malli. Po, po, po. Duhet hapi çik televizorin. Lëre më televizorin, e kemi hapë pikë televizorin. Po të pra se kanë fillu lajmet. Lajmet, lajmet kanë ardhur majë hunës, më. Po ja se si gjoti. Pse? Sot ke lajmet dalunën, del ti e. A, s'mu qet menja? Jo. Shife. Komunikatë për shtyp e Drejtorisë së Rendit. Drejtoria e Policisë njofton se sot u kap në flagrancë i shumëkërkuari Fadil H. I kërkuar prej më shumë se 6 muajsh, shtetasi Fadil H. u kap në flagrancë së bashku me 3 kilogram e gjysëm eksploziv, 12 pushkë, 3 bomba, 4 raketa tokë-tokë, si dhe shumë materiale të tjera luftarake. I shumëkërkuari iu dha për ndjekje penale organeve të prokurorisë. Here, a thash që dal unë? Albania? Po. Nga po vini ju? Unë... Nga Kanadaja. Amerika. Australia. Belgjika, Holanda, Rusia. Po shkoni këtu. Refugjat, refugjat, refugjat. këtu ke ne? Po. Po ne po ja masim të gjithë, re. Shumë gabim, shumë gabim. Shumë gabim, ju nuk duhet ikni, ju duhet rrini këtu. Po pse? Sepse thohet që në vitin 2000 do përmyset bota. Edhe? Kështu që ju shpëtoni. Po pse shpëtojmë ne? Se ju jeni 200 vjet mrapa. Ne 200 vjet mrapa, e? Po, jo vetëm 200 vjet mrapa, po jeni edhe 50 vjet anash.